Ebony, mashallah. E lumtur shumë ka, e lumtur shumë ka. Am ka nana për se da. Lumtur shumë ka, e lumtur shumë ka. Da, oko, dune aty unë, qyqe. Qyqe fut me i qik live. I e pra jem këtu me motrën time. E na tupi. Shisha. Kemi këtu, kemi fruta, kemi edhe dy koktejle, jemi me motrën. Motrën! Kemi dresh qëki. A ti përmëndim edhe dy bëreshët që kam të çanta për të qënë kore. Qa bërek është mi budale, qa bërek është mi budale. Jo mi jo se bësh a kase nuk ka bërek. Ato me gjizmi. O debile se jom live, o ropi shkallafit. Jo pra se është të bësh a ka, është të bësh a ka. Jemi këtu pra live me shisha, me gjona këshu, me koktejle, me fruta. Motra! Omi debile! Harova! Që kemi? Pse mbyllet të kisha përmëndur ato hudrat që mbajmë për të mos në marrë më sy hash? Ma hudrë ti mos me të morë më syshe? Veç ty në qimpekën që merë kush më syshe, mi zemra. Po ku me të morë më syshe, ty e shu si që jetimi, kush merë më syshe, ty mi budale. Exageron, exageron. Po ty duhet me të majtë hudrë aty më qepë mos me morë më syshe, hudrë më të pile, gjithë që do të morë. Exageron. Po ty e në emocija zizë, po kaloj, ik mocija zizë me vrapë, se po i kalove t'i afer, thot, bu do më nëndër i fatkejsi. Ua, motra, mua në qovë se më kalon do një mace, para syve, pa priture, pa pandehur, më dridhe në gjunjët, më bje sheqeri, dhe duat më zerë korenti. Që një bosët këshu si Jack Sparrow, më të bine, oj nëndër i me. Motra, shivi qik të shi motra. Qa bën një zemër? A momi si mu ka po vesa, më falë. Se më të mbetën si kërë po shkime. Po pra po, motra shive motra i qikëna. Ua, ta provoj pak edhe unë. Ma zemra, aman, kujdes. Motra si pihat. Ma shumë, a jepi të shi motra, jepi. O budale, po që ma si laver bariusi si klarinet, a debila. Tërhiqimi, thithimi, thithë. Nasë, o të thithë qishën, o budale. Qite mi, qite, o qite, a shumë. Me erdi si gjëndje të fikti. A, mund mi motra, atyre. Thith lëngun e me qitë tymin, mirë zemra. Ua, a mund të thith tymin dhe të nëzirë lë ngun. O, zotë që debilje birë, o, qaj mas jatë si bardi si saksmi. O, budale, na, motra, hajde qik, provokojmë në njënin që të napaguj tavolinën, motra. O, ka bi qik ato qunat atë. Duke në ta, motra, quna me lehok. Ato janë gjithë me... E thutimi budal, atë e në gjithë ka qyro kastra, si shëtëmi. Si e kuptove tjo? 7 veta me i zorë shishje. E para, e dyta, i kamaru shisha ka i gjusë ore, e majnë tymi në gojë se cilin e qesin herë mas herë, si kur e kanë blot më vekta. Ua! Omi! Êshtë fiksuar ke shfare një rjetje me mua. S'po mindan sytë fare. Lemi debile, lejate, le, se zboja jashu. Kapi qik motra, kapi qik motra, kapi qik të qunat ne. Motra, kjo tavolina këtu i sheva të tre, janë fjerak ato, e vdek me. Ua, po si e kupton, që shkjo intuite pa shpjegushme? Po se shefmi që ka i gjysore, që do me raf kamarieri, një bosi i fort kamarieri. Në ime në këto fjerak. Ua, motra, a i atje u fiksua fare me muan, po më shikon në bebe të syrë. Po, ne jemi debile atë, po të po shifë. Shif kap në i karem këni. Duke në ta të quna me lek. Motra, shiko si e pi shishën, a i duke që ka leho. Po, ku shkomi, ke zora gjitë shkomi? Pse? Po, se shefate, ajo lavazhjerë mi budale. Ku e kuptove mi zema? Po, e lavazhjerë mi se nga trojët, nuk e ma zorën këshu, po e ma shu ka makinë mi, o budale, asë shef. Unë kujtova se pihej nga të dy anë. Po, ka dy anët. Motra, shivi qika, e pejate qonin që hyjnë e në dolje. Ua,
duket motrën, o quna! E pe motrate që hynë në dolje? Duket shumë me lek. Ai ishte i Parti Social Demokrate. Po si e kuptove mi zemër? Hyni pagujti për kret lokalin e në doli. Motra, më vdish fare ai tipin. Po lemi a tipin, po na fithe o motra. Po po më shikon mi s'po mi ndan syt në asin sekund vetëm. A, dhithë! Më trajepi, thithë. Kështë që ishe mëshishë, i të më trajepi, a shusë i shkoti si magnet, qyqja, qyqja. O, më trajepi, më jep një zgjidhje pra si ta provokoj. Jesi shpirt. Aty shëndron. A shumë mirë. Usë kuptoj si po më shikon aj koma muaj. O, budale, po që e fiksu me atë e kodmi? Më pëlqen është tipi shkathët dhe duke që ka shkollë dhe master. O, Jack Sparrow, a e shifmi është Buda, mi Buda, dhe duke shbukurim ke banaku lokali, po të bile. O, Buda, që bërë? Unë do pranoj të lidhe me ty vetëm në qovë se më lejon t'je me lire, vendosur e fuqishme dhe mbi të gjitha e pavarur dhe fluar e shenta. Ta fus me zorë një budaj, po hesin aftike mes lokali.